Përshëndetje Ministrisë së Bashku, vim transmetimin e drejtë për drejtë në Report Televizion, me hapësirën e fleshtë informativ të orës 8, së pari ndajmë zhvillimet kryesore. Ka shkuar në mbi 1100 numri viktimave gjatë luftimeve mes Izraelit dhe Hamasit, qindra persona janë marrë peng, rritet shqetësimi për konflikt masiv në lindjen e mesme, SBA dërgojnë anije dhe avion ushtarak më pranë Izraelit. Mbrëmjen e djeshme ka mbritur avion i parë me qytetarë shqiptarë të cilët kanë kërkuar largohen nga Izraeli pas shpalljes së gjendjes së luftës. Avioni Air Albania zbriti në Rinas me 40 pasagjerë, kryesisht student, mes të cilëve edhe shtetas nga vendet e rajonit pra nga Kosova e Maqedonia e Veriut. Një konflikt mes disa adoleshentëve ka lënë plagosur rënë një 14 vjeçar, ai ndodhet i intubuar në spitalin e Korçës, shoqërohet në polici bashkëmoshatar të tij. Familjarë dhe qytetarë kanë bërë homazhe pas ditën e djeshme për 3 vjeçarin Brian Spahiu, që humbi jetën në klinikën Xhaxho, pas një ndërhyrje që bëri për dhëmbët. Qytetarët kanë ndezur qirinësi dhe kanë kërkuar drejtësi. Çmimet e larta dhe rritja e kostove të jetesës ka përgjegjësuar gjendjen financiare të familjeve, të cilat kanë marrë më shumë borxhe për konsum. Një vrojtim i bërë nga Banka e Shqipërisë nxjerr në pas se shumica e familjeve me të ardhurat kanë kërkesën më të lartë me borxh dhe se fuqia e tyre paguese është përgjegjësuar. Sekretari përgjithshëm Jens Stoltenberg ka deklaruar se NATO është e gatshme të ruajë paqen në Kosovë. Kreu i aleancës ka thënë se situata është e rrezikshme, por nuk do të lejohet kthimi tek dhuna e viteve 90. Fiorentina rikthen Napolin në krizë, Vjollcët fituan 3-1 mbrëmjen e djeshme në shtëpinë e Napolit në stadiumin Diego Armando Maradona dhe kapin Juventusin në vend të tretë. Roma fitoi me poker golash 4-1 ndaj Cagliarit, Lazio mundi 3-2 Atalantën, hyse fitoi derbin me Gjimshitin. Në Spanjë, Granada e Uzunit frenoi barazim 2-2 Barcelonë, ndërsa Arsenali mundi 1-0 Manchester City në Angli.